ta dëgjoni letërsin përmes personazheve. Në personazhe shumë të dashura, siç është Handeti, Ana Karenina, Don Quixote, Dorotina, Papanushi dhe Tita e Pamuk. Por kjo ishte me rrezik, nga se posa e lëshonin veten, binin po. Konstantin të artë gjëma, ku e ke besë që në dhe, besa jote në dhe, vajton të vajtoria e katërt. Sot do të lejtojmë të gjithë, sepse ky është eventi më i rëndësishëm i fushatës Eja të lezosh në punën. Nga gjithë letra që shkrova, zdi pse të dërgova më të marën, pas të cilës si personazh Dostojevski, të thash 100 herë më falë. E të dua kaq shumë, e kaq shumë, ajo qeshi dhe i goditi gjoksin me grushtet e saj në breqit. E pra ta që do duar të vazhdoj një jetën e bukur me këto personazhe, ne do japim 9 qeshe, përse cili për jush mund të marrë një libër me vlerë 1000 lekë. Ne do ndajmë 300 në gjithë Shqipërinë. Dhe njerë falenderim e ministrisë, unë praktikisht shok një energji të jashtëzakonshme, nuk kam parë ndonjëherë të lexojmë kaq shumë libra dhe unë besoj shumë që me njerëz të zëvuar, me zonë të zëvuar që bëjë dhe jetë më mirë. Kaq shumë falenderim. Për mendimin tim gjallë më veçantë ishte pjesëmarrja e aktorëve të teatrit kombëtar. I besoj se ka shumë që janë të interesuar në aktivitet të tilla, që kështu sa më shumë aq më mirë për të.